emisionin sot e fillove me pyetjen ku do të punojmë këtë verë dhe jo si shumica e programeve televizive që thonë ku do të pushojmë këtë verë. Kështu që kjo është një, le themi, një nisje shumë e mirë. Problemi i madh është që ti të gjitha pyetjet i ke bërë 1 milion dollarsh. Po e ulim pak pasare. E bëjmë pak më pak. Ne e kemi shumë vështirë të japim përgjigje për shkak se shumica e atyre përgjigjeve fshihet në politikat shtetërore ose në politikat e sektorit publik. Që do të thotë? Ka punë, po s'ka profesionist, thot ai i madh i ynë, domethënë. Është një batutë apo është një gjetje? Në fakt është një gjetje, dashje pa dashje është një gjetje, por nuk është plotësisht e vërteta. Pra nuk është kjo e gjithë e vërteta, sepse ka plot profesionist të cilët preferojnë të largohen jashtë vendit se nuk ndjehen të mirë paguar. Ashtu si kundër, ka nga ata që nuk janë plotësisht profesionist dhe kërkojnë paga stratosferike. Sot për shume moda e guzhinjerëve që kërkojnë nga 3-4 mijë euro dhe me gjitha facilitetet të paguara. E kalojmë bisedën këtu dhe na përgjigjet erë. Pra, ka nga të gjitha llojet dhe ngjyrat dhe prandaj ekziston kjo kakofoni. Ama duhet keni parasysh edhe diçka tjetër. Nuk është një kakofoni vetëm shqiptare. E vetmja gjë që ndodh që mund ta cilësojmë shqiptare është se ne jemi një vend i vogël, pra jemi një vend i vogël që zbrazemi shpejt në kuptimin e fuqisë punëtore, gjë që një dërm shumë të madhe na ka dhënë Covidi për shembull, që asnjë ndërmarrje nuk mundi t'i mbante dot punonjësit në punë për shkak se nuk kishte me çfarë t'i paguante, shteti nuk i mbështeti me asnjë lloj politike dhe prandaj ata u ndjen të detyruar që të ikin. Dhe efekti ishte domino. Efekti ishte domino në të gjitha sektorët dhe jo vetëm në turizëm, dhe sot kemi këtë realitet që për shembull ne në një udhtim dy javor në Malzi ose në të gjithë korridorin e kaltër Malizi, Sloveni, Kroaci, Sloveni, Itali, pam që nuk ishte situata kaq tragjike sa që është në Shqipëri, por jo se s'kishte nevoj për fuqi punëtore kudo, sepse, mos dalim pastaj në sektore të tjera, sepse politikat evropiane, sidomos të të luftës, prandaj po bëhen i dashur ermal, se nuk ka fuqi punëtore dhe duhet i marim ca në Ukrajin, ca ndi nuk na pëlqen lindja e mesme, dhe duam të afurnizojmë tregun evropian me fuqi të lirë punëtore që ta trajnojmë vetë, por që fillimisht na duhet paguajmë pak sa të marim veten. Ja, ta, është politikë. Duat nga cuj pakirin, si si përmarës, kryeshef, por edhe si profesor, përbalë çdo dit me të rinë që duan të investojnë në sektorin e turizmit. Flora tha me të drejtë, ndoshta kërkojnë edhe shumë. Gjithmonë thuhet që ata që duan të punojnë kërkojnë çmime të larta, e thënë jargon, o duat jenë drejtor o s'ka, nuk flas vetëm për pozicionet e turizmit. Nga ana tjetër, ti i paguan. Ku është ngërçi tek çmimi? Ideja është domun që, okay, të gjithë ata që kanë marrë një profesion dhe kanë disa vite domun që ushtrojnë, po nuk do të thotë domun që ti ke disa vite që ushtron një profesion dhe je një super profesionist. Okay, akoma ke mundësi që të mësosh dhe të piqesh në punën që ti do të bësh. Domun kohët e fundit po dalin shefa, neve po dalin shefa domun të rinj që thot që unë e bëj këtë gjë, thjesht sepse kam mësuar 5 gjëra dhe thot që ky lloj restoranti, se ky lloj hoteli do këto 5 gjëra dhe unë duhet bëhem shefi i tij, po s'është vetëm kjo. Domthon, hasin probleme domthon në punë, hasin probleme gjatë kohës domthon kur në një restorant ose në një hotel kërkohet diçka ekstra nga menuja dhe një klient domthon e do një diçka specifike atë ditë sepse nuk i pëlqen, domethënë dhe shefi nuk është i gatshëm domethënë që t'ia bëj atë gjë. Tani paguhet më shumë një kryeshef në Shqipëri apo në Maltëzi apo në ndonjë vend tjetër si, të rajonit. Sipas ka largime jo, sipas edhe në sektorin e kuzhinës, turizmit. Sipas statistikave që neve kemi mësuar se edhe shoqëri që ka shkuar domethënë në Shqipëri një shef kuzhine paguhet shumë mirë. Dhe domethënë një shef kuzhine që ka gati 4-5 vite eksperiencë dhe merr një pagesë super të kënaqshme për jo vetëm për 3 muaj të sezonit, sepse kam mbetur kjo historia, domthonë un jam i supermarketit dhe kam biznes edhe në dërmi edhe në Tiranë. Kryesisht në Tiranë qëndroj, por Tirana thonë që ikin gjithë njerëzit. M'fal, Tirana është full me turizëm. Restorantet në Tiranë domthonë për momentin janë plot. Atëherë kush do t'i mbaj këto restorante? Po në jug avuan ti për punëtor? Po edhe në jug vuajmë. Për kamarier, banakier, për sanitar. Po, patjetër që vuajmë, çmimet janë stratosferike të gjithë njerëzve. Okej, okay, brenda mundësive disa njerëz. Ai plotësojnë kushtet tyre njerëzve? Po të drejtojmë ty se patjetër nuk po të marrë ty në krye të gjithë problemit, por ka edhe nga ana tjetër që thonë që
më kërkojnë kamarier në juk, por nuk plotësojnë të gjitha akomodimet, strehimet, pushimet. Kur të mbaroj Iliri duhet të ndërhyj pak tek Eri. Ka nga të më të ndryshmet, ka pozicion nga më të ndryshmet, por pjesa më e madhe tashmë do më ne kanë kapur atë filmin, edhe gjithë punëtorëve tyre do mua plotësojnë kushtet 100%, domethënë. Ja, Albina, ku ke kërkuar ti vende pune, sa ti plotësojnë kërkesat? Më tregos si e ke parë ti tregun. Një vajzë e re, aktiviste, e cila do të punojë dhe nuk e ka për turp të punojë, sa është diskutimi që shqiptarët kanë turp dhe të punojnë. Kjo është e vërtetë. E ke ndjerë këtë diskriminimin mes të rinjve, sa turp me punu banak në kamariere apo në profesionet të tira të fushës? Në fakt, deri diku është edhe çështje status. Për shkak sepse kryesisht punëtorët e sektorit të shërbimeve trajtohen si punëtor të rëndom. Nuk janë në klasë kualifikuar. Përveç, thot në mas, në... Ka ikur e koha, para disa viteve, po, për momentin nuk ka lidhje fare, domethënë unë të punoj me kam disa goca, tek biznesi në Bregdet, po prap janë pjesa më e madhe janë femra, dhe respektohen akoma më tepër. Jo, e kam ke logjika e punës, një kamarier është një kamarier, nuk ka status. Një guzhonjer është profesionist, është... Jo, ka lidhje fare, domethënë për momentin kanë ardhur të gjitha sektorët e hotelerit, turizmit kanë status dhe një kamarier. Në mas të gjërë, në që se e kuptoa sakt, nuk perceptohet si një punë intelektuale e ngritur për të respektuar. Nuk ka pse të jetë punë intelektuale, është punë profesionale. Është punë profesionale, është punë në sektorin e shërbimit. Nuk është një punë që respektohet, por duhet të jetë respektuar deri tek sanitari. Nuk respektohet hidraulik. Ata çojnë deri në fund të Albinës se duat të kuptojnë logjikën. Albina, ma thuaj çfarë ke ndier ti mes pasmoshatarëve dhe perceptimeve. Janë punëtor që, siç e thash, nuk njihen që të kenë një far status, ama janë punëtor që kanë nevojë të ketë disa kritere për të punësuar. Ti nuk mund të marrësh, po them, të punësosh një recepcioniste, nëse ajo nuk di të paktën dy gjuhë tuaja, sepse kjo është kriter, këtë dy gjuhë të huaja ti ku i ke mësuar, i ke mësuar ose në fakultet, ose i e detyruar që të bësh shkollë. Ky kriter nuk është i vlefshëm vetëm për punën si recepcioniste, është i vlefshëm dhe për punë të tjera. Pra është diçka që duhet ta kesh, e duhet ta përfshish në CV. Të njëjtën gjë ka dhe një kamarier. Çfarë ke vënë reti në këto intervistat e punës që bën për të marrë një punë sezonale ose më të gjerë? Orari? Orari. Domethënë, supozohet që po të më që jemi te puna sezonale, kur ti thua një punëtori që po ne të paguajmë më shumë se sa mund të paguash në përditshmërinë tënde, ama ti punon jo për tetë orash, ti paguash për 12 orë pune. Dhe kjo ndodh rëndom sidomos në jug të Shqipërisë, ke pafund që punojnë më shumë se 12 orë pune për një pagë që e kalon, po them, pagën pas. Pra thua, për punët sezonale, të ofrojnë punë, por ama të thonë më shumë se 8 orë, ose thënë shjeto fare nuk të vën orar, puna nuk ka orar. Në këtë kontekst? Po, e kalon 8 orar që në është më shumë se 12 orë dhe përveç kësaj nuk e ka të specifikuar fix pozicionin e punës. Ti mund t'jesh kamarier, por mund të bësh edhe diçka tjetër para price. Kjo ndodh në mas, mund të mos ndodhi në disa vende specifike, ama ndodh. E kuptova, jo, në logjikën e atmosferës tek bashkëshatarët. Mos ndodhë është turp të punosh në punë sezonale, punë turistike, si përmasi thonë Ejani, të rinë thonë nuk shkojnë punojmë se ja që nga ka problemi orarit, si ke parë këtë, ka punë, s'ka punë, ka profesionist, ka profesionist. Vetëm që nuk është turp normal, por unë mendoj që është dhe një eksperiencë shumë e bukur njerëzore në radhë parë, që çdo i ri, vajzë apo djalë qoftë, duhet ta ketë në përvojën e vet jetësore këto punët sezonale tre mujore që dihet çfarë intensiteti kanë, siç e përshkruan edhe para forcit. Unë kam ndjek pak këtë debatin që ndodh në mediat italiane dhe mendoj që ky diskutim që ne bëjmë në Shqipëri nuk është i izoluar, pra nuk e kemi vetëm ne, sepse vetëm përballë me detin, mediat italiane tregojnë çdo ditë raste të bizneseve të vogla, të mesme, kryesisht të industrisë së turizmit, që kanë nevojë për fuqi punëtore, të cilët kyçin biznesin për shkak se nuk kanë fuqi punëtore dhe janë ndarë biznesmenët, janë ndarë industrialistët në dy kampe, ata që mendojnë që italianët, çunat dhe gocat janë dembel dhe nuk duan të punojnë, dhe nga ana tjetër edhe këtu, që të rinë shqiptarët duan të punojnë. Nëse i paguajmë siç duhet paguar, ata vinë dhe ata afrohen për të punuar. Nga ana tjetër kemi rastin e atij shefit të famshëm që mua tani më rëshket emri, që bëri një deklaratë, unë kur kam qenë 20 vjeç, kam punuar dhe nuk jam paguar asnjë kacidhe. Po ndërkohë, në qoftë se do ta shtrinim këtë diskutim
Në kohrat ku jetojmë normal, pagesa besoi unë është çështja e digniteti. Pra, profesionistët duhen paguar në çfarë do lloj industrie, në çfarë do lloj dimensioni social që ata kontribuojnë. Ja, Albina, të kam shpirt, me që ke kërkuar, je interesuar për punë sezonale. Cili është një çmim pagese ti nuk e shikon fare të arsyeshme? Të kanë thënë ja në jug, me këtë pagese ti thua normal, më fal, po nuk mund të punoj në këtë pagesë. Për 12 orë 40.000 lekë të reja, 400.000 lekë, do më thënë. Për 12 orë, 400.000 lekë. Ka të vërteta, kjo e balanta? Po, ka të vërteta, për duhet shpjeguar se ku janë këto të vërteta. Do më thënë, se ka dhe nga tjetër çmime që ne shkojmë. Hotelet e mëdha, resortet, i dim sepse i kemi parë konkretisht pra duke punuar. Prandaj po them, që atë që e them e kam të sigurt. Hotelet e mëdha, resortet, këto, le të themi, këto strukturat që nuk menaxhohen nga biznese familjare, ato menaxhohen sigurisht nga pronari, familja e cila është në strukturën, por që ka staf me 50, 60, 100 punëtor, do të thotë nuk është më një strukturë familjare. Këto nuk pranojnë punëtor pa i siguruar, sepse janë vazhdimisht nën vëzhgimin e strukturave të tatimeve, që do thotë edhe sikur të duan ata nuk e bëjnë dot këtë gjë. E kemi parë, vetë konkretisht që në këto struktura punëtori, kamarieri, menaxheri, banakieri, madje edhe guzhinieri punon vetëm 8 orë dhe vjen, le të themi, turni dhe i ndron, pra vjen në kolegu i ndron turnin. Në bizneset e vogla familjare që e ka përcejnë kapacitetin e familjes për të mbajtur hotelin, që janë kryesisht hotelet me 20-30 dhoma, ku patjetër duhen punësuar 2-3 sanitare, 2-3 kameriere, etjere, etjere, në këto struktura, pikërisht për shkak të mungesës e stafit, sepse kjo mungesa e stafit soli që vjetë për shumull në jug, një puna e një pastruese ose një sanitare e, që ta cilësojmë në formë dinjitoze profesionin e saj, shkoj deri në 800.000 lekë të vjetra, do me thënë 600 deri në 800, dhe nuk ishte, pra, në logara, ishte struktura që nuk ishin sanitare, qoftë edhe me 800.000 lekë dhe me të gjitha të paguara. Tani, ajo që doja unë të bëja shpar pak si ndërhyrje me erin, ishte fakti që mund të ndodhë kjo çështja edhe e rrogave, edhe e këtyre pagesave, për shkak se një, le të themi, djali i ri që shkon në Tiranë dhe do të punoj në jug, nën kupton që nuk do marrë vetë një shtëpi me qira. Nëse ti do shkosh të punosh jashtë, qoftë edhe në Malzi, ti do kesh punën, rrogën, dhe ti vetë do të përballosh të ardhurat e tua, pra do paguash një shtëpi me qira dhe shpenzimet e tua që italianit thonë i viveri. Pra, le të themi, ushqimet e përditshme që ti konsumon vetë. Në jug, ose qysh ku të duash, të Velipoj, Durrës, Regjistri, dhe gjithë Bregdeti, një i punësuar në një strukturë turistike nën kupton që do flej diku në kushte modeste, ekstremisht modeste, quajeni si të doni, edhe skandaloze, por, kjo ndodh, të lutem, që të shpjegojmë pak diferencen, kjo ndodh sepse ata nuk paguajnë, pra e kanë të përfshirë ushqimin dhe fjetjen brënda në strukturën ku punojnë, dhe ajo rroga 400.000 lekëshe, që është mesatarisht baza, pra 400.000 është baza, sigurisht ka raste ku shkon edhe më lartë, nuk di nëse ka raste ku shkon më poshtë, mund të shkoj deri në 350, do me thënë, por ama, ky individ, ky djalë dhe kjo vajzë, këtë rrogë ka të pastër në xhep, ndërkohë që gjithë pjesën tjetër të shpenzimeve ja heq hoteli, keq e keq, do me thënë, edhe vetë pronarët e hoteleve në qofë se doni të adini, kur strukturat janë të vogla me 50, 60, 70 dhoma, flenë në për shezlone, në për rulota, në për taraca, qojnë në për shpite tyret vjetra, ku flenë 10 veta në një shpite. Pra, ka një sakrifis nga i gjithë stafi dhe kjo ndodhë pikërish për këta arsye, pra për munges të dhomave, jo sepse ati i kushton, sepse mund të thotë, okej, e ke rogën 600.000 lekë, do shkosh gjesh shtëpi me qira, dhe ti do paguash 200.000 qira. Ta një që po i trajtojnë ta të rinë në këto kushte ekstreme. Unë nuk po analizoj... Dhe të huaj për ti trajtuar akoma më keq. Unë nuk po analizoj nëse kjo është e mira për e keqë. Unë po them çfarë ndodhë në teren, pra... Kështu është situata dhe prandaj ndodh kjo gjë. A është e mirë apo e keqe? Hajde ta diskutojmë. Ka disa gjëra domun që po marrin edhe emigrantë që ndoshta qëndrojnë në kushte akoma më mizerabël se kaq, nuk e di. Kanë qëndruar në fillim tani jo, tani jo më. Për momentin unë nuk besoj domun sepse se është kaq ka qenë domun në këto kushte më përpara, por për momentin nuk është në këto kushte. Domun kjo është ekstremi, ka ndodhur, ka pasur qenë përpara, por sot domun që një punëtor është shumë i blefshëm. Edhe një skuadër, një ekip të një hoteli, domthonë e ka parë, domthonë që nuk hecën dot pa punëtor. Tani e ndjen ti Dembelin e të rinjve? Po. Se thuhet që janë Dembel.
e punëson dhe ai të thot nuk dua? Po, e punëson dhe të nxjerë justifikime, dhe mënë që puna në Tiran që shkon të shpia vet, shkon të ka orarin e vet, ka të gjitha më rat, e thot që puna, jo po, shiko se është shumë e lodhshme, kjo bëhet një punë domun për më shumë lek, edhe gjitha më rat, domun që ndërkohë që po merr rrogën shumë, siç tha rrogën mbi 400.000 lek, domun që dhe tha goca që shkon në sezon, po e merr këtë gjë, ka disa se ka dhe rroga shumë herë më të larta, por dembelizmi domun ka ne da ndjen këtë dembelizmin e të rive që edhe kur i punson. Dëgjoj se nuk është puna që unë dua, dëgjoj se Neda dhe Ermali punojnë më mirë, kanë një jetë më vanitoze. Mua nuk më pëlqen të bëj përgjegjësime, edhe sidomos nuk më pëlqen të shaj. Jo, ti je me të rinj, po thuajse çdo ditë. Çfarë ke ndier? Por ama e ndjej dhe unë një farë mungesë dashurie ndaj punës. Po sepse duan shumë të shpejt, duan që të hipin, duan të hipin erin. Vështësia vjen nga unë besoj që është një mentalitetit trashguar, duke qenë se Shqipëria për shumë vite ka qenë në tranzicion dhe ka pasur nevojë imediate për injektim kapitali, për injektim financash, atëherë nevoja ka qenë imediate për të kapërcyer këtë lloj tranzicioni. Dhe dashur pa dashur është trashguar si mentalitet dhe të rinjt që paraja duhet më njëherë dhe duhet shpejt. Fatkeqësisht, sot jetojmë në një situatë ku të rinjt shqiptar shohin nga njëra anë që në qose lodhen dhe investohen dhe studiojnë dhe ikin punojnë, ka një tot të caktuar parash në fund të muajt, po ndërkohë një shoku i vet i klasës apo një shoqe vet e klasës, vetëm nga rrethanat e jetës që familja pa i hyrë fare muhabeti se si ka bërë familja parat, ka kushte shumë herë më të mira, por në qose do t'i krahasoje me njëri tjetrin, çunat dhe gocat e Shqipërisë thonë, okay, pse duhet lodhem unë kur ja mjafton të bësh këtë shortcut dhe t'i bie shkurt për të bërë. Pra thua që ka disa pika reference që demoralizojnë njerëzit. Unë nuk dua, dëgjoj Armando, nuk dua që ti gjuaj me çok. Jo, as unë nuk dua, po unë kam parë këto kohë njoftime edhe nga Sipërmarrës në Facebook, që thon paguajmë edhe 1 milion lek dhe nuk kam punëtor. I kam parë të publikuara në Facebook. Është një kriz për të gjetur, unë jo më larg se dje, isha me një mikeshën time. Zakonisht nuk e përdor këtë retorikën që isha me dikë që më tha këtë, se hajde vërtetojë. Pastaj, por por realisht isha me një mikeshën time, e cila fatkeqësisht më dha një lajm të keq që hoteli i famshëm, restoranti i famshëm ku prindërit e mi me dy fëmijë të vegjël bënë një punë të dytë gjatë sezonit veror, sepse unë jam rritur, baba im ka punuar gjithë jetën e tij në industrinë e turizmit, do mbyll, do i vë dryrin sepse nuk gjen klientel. Dhe kjo ishte arsyeja kryesore. Sot është vetëm staf apo nuk gjen klientel? Ndjes, po nuk gjen staf, pra nuk ka çuna dhe goca në Golem, në Mal të Robit, në Qerret, që është zona ku zona e Kavajës nga ku jam unë, që nuk shkojnë të punojnë. Dhe të pakt janë ata që vinë punojnë, po vinë nga Rogozhina, pra shumë akoma dhe më larg se Kavaja. Dhe kjo nuk është një lajm i mirë. Nuk është absolutisht një lajm i mirë, dhe është kthyer hoteli në një hotel familjar ku punojnë burr, grua dhe ato që tha Flora, këtë pastaj në supermarje familjare. Çfarë të bën të thuash po, do shkoj në këtë ballafaqim kërkesash, ofertash? Çfarë më bën mua? Shkoj, sigurisht janë kushtet, është pagesa mbi të gjitha. Do të thënë, e gjitha sot është çështje mbi të gjitha monetare. Edhe arsyeja që nuk ka punëtorë është sepse të rinjt janë larguar nga vendi. Ne pavarësisht se jetojmë në Tiranë dhe shohim që Tirana është e zhurmshme, ka njerëz në përditshmërinë e vet. Po mjafton të dalësh jashtë Tiranës, të shkosh në Durrës, në Malta bashkëshortarët e tu së bashku me ty. A bën një analizë me veten, a dita bësh ti atë punë apo ju direkt doni rrogën? Se edhe kjo është një ironi me veten. Pretendosh një rrogë të lartë. Mos e keshë provuar vetë një herë në sektor, ka problemet e pagesa. Edhe fakti që djali tha Eri, falë të da bëj dhe unë një pyetje ty, domthonë, ku e shikon ti që ka problem tek pagesa, ndërkohë që ti je në fushën e kamarierës, po merr një rrog bazë 400.000 lek. Okay? Para se të dalësh te pyetja, do ta them edhe unë pse ndodh kjo, çfarë po ndodh sot në Shqipëri. Para se të dalë ke pagesa, po thoja që fakti që gjërat po ndryshojnë Shqipërisë së fundmi dhe ka filluar të ketë një rritje të pagës, sepse ka filluar realisht të ketë një rritje të pagës. Ka të bëjë me faktin që njerëzit nuk kanë shkuar të punojnë edhe të rinë kanë ikur jashtë pjesa më e madhe. Ata pak që kanë ngelur, kanë filluar të vendosin kritere dhe standarde mbi pagesën, gjë që i ka. E kuptoj, dhe kjo është shumë e drejtë, po sa e ofron ti pastaj nga ana tjetër, ti si përmarrësi profesionalizmin tënd, të mund kërkosh 2 milion, po a do ma bësh dot punën? Sigurisht, ajo është një gjë. Shikoj, njerëzit të kushtojnë.
Un kam bërë intervista pune në 16 ditë televizion, kam pyetur të rinj pafund për të bërë programe televizive, i kam thënë më trego çfarë ke ndërmend, çfarë ditë bësh dhe më kërkojnë vetëm rrogën. E kuptoj që jeta është e vështirë dhe të gjithë na duhet bilanci mujor, po nga ana tjetër çfarë ofron ju? Ka edhe diçka, domethënë që kjo eksperjenca që ju kërkohet të rinjve sot. Një 20 vjeçar nuk mund t'i kërkosh eksperiencë pune 5 vjeçare. Kam përshtypjen që nuk kërkohet 20 vjeçarëve eksperiencë, jo nuk u kërkon. Bara dhe përgjegjësia e zhvillimit të industrisë së turizmit. Se kjo diskutimi ne da vetëm për pagesën është vetëm tek lekët, çdo gjë domosdoshmë mendim është tek lekët. Dhe interesi kryesor për të zhvilluar industrinë e turizmit i takon sipërmarrësve. Sipërmarrësit që ankohen lart e poshtë, nuk ka profesionistë, nuk ka çuna dhe goca që duan të punojnë, nuk mund të vinë dhe pa me gjithë arrogancën e mundshme të thon 400.000 lekë është rrok shumë mirë, pse çfarë bëre ti vezën e kuqe? Ajo, nëse punon kamariere, do shkoj të punon call center, nëse punon call center do kapi njerëz për të gjetur një vend pune tjetër, nuk ka absolutisht as barr përgjegjësie për ta zhvilluar industrinë e turizmit. Nuk mund të vish të përballesh me një person potencial që mund të punojë për të thënë që 400 është shumë mirë, më trego ti më çfarë ditë të bësh, sepse do ta shkosh. Nuk mbetet në hoteleri turizëm, në hoteleri turizëm nuk mbetet vetëm 400.000 lekë. Është një vend që e ka në nivelin ku e ka industrinë turizmit. Nëse nuk është kamarier, po. Në mënyrë jo të barabartë me potencialin që ka. Dhe kjo vjen për shkak të mungesës së largpamësisë që kanë sipërmarrësit shqiptar për të investuar në rast të parë në burime njerëzore, sepse sipërmarrësit shqiptar. Po ti po më thua që do mbyllin hotelin se nuk ka punëtor, nuk dyshoj që ata sipërmarrës janë kaq më ndjekur. Nëse ti jo se më ngacmoi kjo ngacmimi që ishte këtu. Nëse ti e shikon kamarierin, nëse ti e shikon kamarierin apo kamarierin që do të vjen, jo si investim, por e shikon si numër në faturë që duhet të heqësh ato lekët që ti fiton. Asnjëri nuk e shikon në këtë pjesë. Është shumë e gabuar pra. Nuk e shikon si investim, nuk mund të kërkosh 20 vjeçare të shkojnë si bashkëpunëtor, po thotë erë, nuk e shikon si investim, që këtë nuk besoj një sipërmarrës do të marrë një vajzë, nuk e do fal. Po kur del ideja, domon fal se kam pasur edhe raste të tilla, domon që e merr. Investon tek aty dhe thot pastaj pas 3 muajsh do ikin në Gjermani. Do marrin 200 euro atje. E merre trajnon, pa i paguan dhe trajnon. Ju gjithë diskutimi që bëni këtë gjithë në mënyrë. Do në Gjermani ose do marrin 1200 euro. Merr 1200 euro, paguan 300 euro, 400 euro paguan shtëpinë edhe shpenzimet e gjitha. Atëherë paguaj 1200 euro. Ti këtë në terrenin tënd që nuk ka lidhje, un kam njerëz. Unë individ në kontinentin. Ka një Flora deri thon që kemi investuar tek këtë. Po bashkohet, pra po bashkohet nevoja me mundësin dhe do shkojnë në një rrugë të mesme. Pra, nuk mundet askush sot të jetojë me 400.000 lekë. Llogaritë e vete nuk del. As 600.000 lekë nuk del. Madje as 800 nuk del sot. Që do të thotë, duhet punojnë dy burre grua me nga 1 milion lekë që të dalë minimumi i jetesës. Dhe ne duhet të vim drejt saj. Pra, sepse juve ngaproni. Marzi fitimit, industrisë turizmit shqiptar, me çfarë marzhësh fitimi punojnë? Dhe çfarë marzhësh fitimi punojnë? Nuk është e matshme, po mesatarja është 10 deri në 30% fitim. Nuk fitohet dot më shumë. Në Shqipëri. Po në vendet për shkakun edhe në vendet e botës 10 deri në 30%. Është e unifikuar. Jo, nuk prit, këtu ndalojmë. Nuk është e unifikuar, prandaj një biznes i madh, i ligjëruar, i ligjshëm, që i deklaron të gjitha, që e ka numrin e punëtorëve të deklaruar, që i siguron të gjithë, pra, një biznes i rregullt në të gjitha komponentat e vet, nuk fiton dot sikur të përpiet të hidhet më shumë se 10 deri në 30% të xhiros. Që do të thotë, ky fitim përpjestohet ose ndahet në përfitimet e ti. Mos harroni se hotelet e Bregdetit punojnë full kapacitet vetëm 2 muaj dhe me ato 2 muaj do jetojnë gjithë vitin. Nuk janë të gjitha bizneset me drogë. Nuk janë ndërtuar. Ne duhet të nxjerrim të gjithë nga tani. Të gjithë Lori. Gatriot dhe bujarë. Nëse doni të neve po ngatrohemi. Jo. Normal që të bëj diçka. Nuk janë të gjitha hotelet e Bregdetit të ndërtuara me parat pista. Janë 90% e tyre janë biznese familjare që janë ngritur nga hiç. Edhe janë me kredira, janë me kredira, punojnë vetëm 3 muaj dhe do jetojnë 9 muaj, mos harro. Mirë, atëre Albina thot po iki në Maltëzi, nëse paskan hallet sipërmarrësit shqiptar ti zgjidhin hallet. Le ta mbylli komshia Nedës. Do të ikë Albina në Maltëzi, shoqja e Albinës që ngelet këtu do të marrë rrogën e kamarierit, do t'i shkojë 800.000 lekë. Pse? Sepse nuk do të
bëhet Albina Koktur, ku që të rritet roga e Nedës. Letë rritet Albina dhe të kërkoj rogën. Kështu po ndosë. Bravo, kështu po ndosë. Realiteti që po na shfaqet për para syve. Pra, ikja thua është një presion për rritjen e pagesës. Kjo është një presion, pa tjetër që është një presion. Po e detyron sektorin privat që të rris rogat dhe të vlerësoj në maksimum stafin ose burimet njerëzore që ka, sepse vetëm ato ka. Je sigurt apo do të hajm zgjidhjen me emigrantët që i marrim akoma më lirë Albina? Nuk do të prit se të shiko, këto janë argument pas argumentesh, prandaj thash në fillim të emisionit që ke bërë pyetje 1 milion dollarshe që secila prej tyre do një ka analiza më vetë pa. Tani, kjo çështja nuk është kaq e thjeshtë, sepse një Bangladeshas, një Filipinas, një afrikan lindur në autostrad pas disa banëra që punojnë Filipinas. Do kërkoj 300 euro. Minimumi, nuk do t'i pëlqej jeta në Shqipëri, se mos kujtoni se niveli i jetesës atje është kaq i keq, kaq i ulët. Flas gjithmonë për të ardhurat, jo për mënyrën, sepse ne shikojmë jetën vetëm nga televizori, po ju duhet ta dini që 300 euro atje është mbret. Me 300 euro të thata, por me ato 300 euro edhe do paguaj qiranë shtëpisë. Po qiraja shtëpisë që është 300 euro në Tiranë. Sot për sot aq është. Siç kemi bërë gjithë, do më ku kemi qenë emigrant. Edhe unë kam qenë emigrant. Po nuk do ta pranoj pra. Ja kjo është një pyetje për shkakun që nuk do ta pranoj kushtet o zotri, nuk do t'i pranoj këto. Pra ti thua që edhe kjo propaganda për njerëzit nga Filipina nuk do përshtatet dot. Bizneset mbyllja në Tiranë. Si ardhur, kanë ardhur, po ti edhe u larguam prapë. Ti të erdhi Afganistani dhe iku i gjithë në Amerikë, pra se nuk qëndron dot se nuk ka Shqipëria kushte të. Po si do ta bëjmë? Si do ta bëjmë? Për shembull, një gjë që nuk e kam kuptuar kur në sektorin e shërbimeve është jo, për shembull këto bizneset e mbyllja që janë Tiranë, kazinot, hotele që kanë të punësuar, që janë të huaj, edhe kanë të pagu të mbuluara një pjesë, domethënë shtëpi, të gjitha këto akomodimin kushtet po? Edhe prap marrin paga më të larta se ç'merr një punëtor që është shqiptar. Pavarësisht se nëse pra ti thua që ka diskriminim brenda do të ndodh, nuk e di a ndodh në masë apo jo, ama ndodh, se shumica e tyre janë profesionistë të kualifikuar, janë njerëz të kualifikuar. Për shembull, po një punëtor kualifikohet brenda vendit punës, se un për shembull nuk jo, nuk është ashtu. Ashtu është, un s'kam bërë shkollë për karrierë, ama kam një eksperiencë pune prej disa viteve. Atëherë ti do kërkosh një rrogë fillestare pra. Nuk mund të kërkosh të njëjtën rrogë me një kamerier që ka 20 vjet që punon. Sigurisht nuk po them që të kërkoj një të rrogë me dikë që ka 20 vjet. Duke se dalin prapë ajo çfarë un kam frikë tek mania për të pasur rrogën më të lartë që në ditën e parë të punës. Unë ndjej gjithmonë këtë nevojë. Jo pyetën Alban nuk ma bën sepse Neda do flasë diçka. Neda. Ja bëri kas. Neda. Jo, un sigurisht prapë ngacova nga ngacmimi i ngacmuar. Është ajo që the ti që ne nuk investohet në kualifikimin e këtyre të rinjve. Që duhet parë gjithmonë si kualifikim. Nga ana tjetër, për t'u larguar pak, po sigurisht po brenda kontekstit, për t'u larguar pak industrisë shërbimit, ka raste në një zonë të qarkut Tiranës, janë tre biznese identike në gjithë me njëra tjetërën, të cilat kanë këtë ujdinë e çuditshme që pra pronarët kanë rënë dakord me njëri tjetrin që të mos lëvizin pagën mesatare për atë lloj industrie. Dhe kështu shmangin atë kalimin e stafit nga njëri skuadër në tjetrën, nga njëra. Ne kemi dakord ta mbajmë ne 30.000 lekë dhe mos e luaj, kanë bërë këtë fjalën e burrit që sigurisht pastaj kjo gjëja është në kurriz të punojësve, shkurisë së stafit. Tani njëri se e përmendet dhe Flora po ashtu tha direkt, ka raste ku ju investoni edhe në trajnime, edhe në kurse të dedikuara dhe largohen? Po, pa tjetër. Largohen do më për jashtetit. Të vënë në djeni apo e bëjnë sot për sot? Vënë në djeni do më një muaj para, thot filan datën do hikë. Por ndërkoj që ti, Flora, i ke trajnuar, i ke pasur aty dhe ka nikur, ke investuar ti me... Po, thua mua, unë kam stafin e vogël, e para, dhe ne jemi të gjithë profesionist bashkëpunëtorë me njëri tjetër. Jo në lëkurën personale, flasë në frymë ndjen që investojnë si për marës, edhe largohen prapë. Me gjitha të, duhet kemi parasysh edhe diçka tjetër. Strukturat të mirëfillta që kanë më shumë se 25 vjet, pra kanë lindur bashkë me tranzicionin, domethënë, kanë një stabilitet më të madh në staf. Edhe këto strukturat e mëdha që përmenda pak më përpara, edhe këto kanë një stabilitet. Sigurisht, ato rriten çdo vit edhe për këtë shkak punësojnë, pra shtojnë stafin, ama strukturën bazë që do të thotë kamarier, menaxher, recepcionist, guzhinier, i kanë prej disa vitesh, besnik po themi kështu, bazë. Dhe menager salash, i kanë të stabilizuar sepse ata i paguajnë shumë mirë, ata sigurisht e bëjnë punën për të cilën paguhen, ka edhe lëvizje brënda për brënda tregut, pra një menager e gjenë sot në një hotel dhe nesër në një hotel paralel të të njëjtit nivel
që ndoshta e bëjnë edhe për larmishmëri, në kuptimin për të ndryshuar, atë ambientin. Eksperienca ka të bëjë, domethënë, siç e kam përvojë në këtë hotel, nuk e kam në hotelin tjetër dhe ata vetë duan të ndryshojnë për të rritur profesionalisht. Ama në shumicën e rasteve ndodh kështu. Kurse për sa i përket të huajve që vinë në Shqipëri janë kryesisht të kualifikuar, për shembull, hotelet e Durrësit që punojnë me all inclusive, shumicën e kuzhinjerëve kanë turqë. I kanë marrë nga Turqia. Kanë ardhur bashkë me profesionin. Turizmi all inclusive në Shqipëri është një sektor i ri dhe nuk mundet të ketë të njëjtën lloj kuzhine dhe oferte si një hotel që punon me a la carte, që do të thotë edhe kuzhinjeri duhet të jetë i specializuar për të përgatitur llojet e ushqimeve. Në fakt po, Durrësi ke të drejtë është mbushur plot me stafe nga Turqia për shkak të all inclusive. Ose për shembull, këto masazhatorët janë filipinase, tajlandeze, shërbimet e redakse. Se janë më të specializuar në fushën e caktuar. Pa llogaritur pastaj diskutimet nën Z që bëhen për le të themi për argumente të tjera, por problem që shumica e tyre vijnë bashkë me profesionin ose me kualifikimin përkatës. Kurse punëtori thjesht i krahut që do vijë, sepse edhe sanitaria si profesion duhet jetë një profesion, ajo duhet di si ta palosi çarçafa, si ta rregulloj dyshetin, ku ti vendosi shampo, do më thënë nuk është kaq e thjeshtë. Sepse për një defekt asaj sanitare, ato 5 yjet në review mund të bëjnë një dhe cënojnë në tërsi komplet strukturën. Kur të shkoj ta pastroj dhomën, do më thënë, për të gjithë këtë lloj stafi duhet trajtimet. Nuk mund merret kaq gjizi për të thënë që dua rrogën dhe të mos bëj. Jam shumë dakord me ty. Leda e mbyllim. Këtyre rasteve që investohet tek punonjës dhe ata largohen. Është shumë e zgjithshme, mos i mçifni punonjësit poshtë lavamanit, po bëruni kontrata, paguani sigurime, në kontratë vini klauzola që për çdo investim është borxh që i jepet punonjësit. Dhe në qoftë se mendon akoma që rulzon tregu i zis, se Flora dhe Eri thanë që nuk ka kontrole çdo ditë, nuk fshen as ka kontrole. 90% të tregut tash është i rregulluar, më shumë. Dhe në qoftë se është 90%. Po, po, ta mbarojnë edhe ndjes. Po, po. Pastaj në qoftë se ju ndodh, sepse edhe kjo është pabesi nga ana e punonjësit, detyroni që t'u kthejnë lek më lek çdo investim që keni bërë ata. Pra janë gjëra që rregullohen gjitha në kontratë. Në kontratë. Nuk mund të do të lek më lek, sepse ti ke investuar domën dije, detyri domën në fund. Vetëm gjë që mund bësh, po që konsiderohet e pa drejtë është jam bash një muaj rrogë. Do të thonë ta paguash një muaj me vonesë, po që vetëm kjo nuk bëhet punë, jo për shkak të kurse profesionale, retrite, workshopet etj. Vetëm eksperiencën e punës quan investim. Sepse ti po do që ai të ketë. Jo, jo, ka edhe plot që i trajnojnë edhe u ikin në mes të sezonit, edhe nuk i lajmërojnë fare. Në pikun e sezonit që është akoma më të mëshme. Ka gjyshja dhe un kam parë plot pronar që lajn gotat vetë në lavaman se nuk ka njerëz. Flora nuk gabon kur menuatin e saj, tha hape 10 pyetje tha Ermal, po ku i zgjidhim dot mbaruam kohë televizive. Flora të kam shumë xhan. 10 sekonda e menaxhon, do të që do thuash po 10. Doja të thoja. Thuaje. Të gjitha këto ndodhin sepse nuk ka politika shtetërore që të mbështesin sigurimet e punonjësve gjatë dimrit. Politika nxitëse, trajnime që duhet bëhen nga shkollat profesionale shtetërore, pra të gjitha këto janë lënë si barr në kurriz, sigur Sizifi privatit, i cili i menaxhon si të mundet edhe sipas ndërgjegjes ose nevojës së vet. Dhe ja ku jemi pasur në këtë kaos që reflektohet gjithandaj. Informaliteti sot pasqyrohet sepse i dhomat që jepen me qira nuk deklarohen, Airbnb ti ke plot po nuk deklarohen. Ktu qëndron informaliteti dhe jo më në struktura që nuk sigurojnë punonjësit sepse nuk e bëjnë dot se kanë frikë.